Partia Demokratike dhe LSI bashkojnë votat e rrëzojnë buxhetin e bashkisë së Durrësit për vitin 2017. Këshilltarët e LSI-s dhe atë të PD-s votuan kundër me argumentin se hartimi projekt buxhetit është bërë nga administrata e bashkisë, pa marrë parasysh sugjerimet e qytetarëve Durrësak dhe këshilltarëve të forcave të ndryshme politike në këshillin bashkiak. Nga 26 vota pro që duheshin për të miratuar këtë buxhet, 15 vota kanë qenë kundër, 5 abstenim dhe 21 pro, dhe një pjesë e këshilltarëve nuk votuan. Në emër të grupit këshilltarëve të LSI-s, Jeton Rexhmati deklaroi se propozimet e këshilltarëve mbetën në sirtar, duke u mos sumar parasysh nga administrata e bashkisë. Në të njëjtën ligj, ka qenë dhe këshilltari i Partisë Demokratike Armand Teliti. Argumentet e tyre u kundërshtuan nga kryebashkiaku Vangjush Dako. Mi jemi alternativë, çfarë do ta ndryshoj nga i buxhet, çfarë don? Dini si opozitë, tuim ne kërkojmë 1, 2, 3, 4 gjëra. Dhe un mendoj që mund të reflektoj dhe të ndryshoj. Nuk na ngjelë që tjetër veç se ta votojmë kundër këtë buxhet, duke u bërë thirrje qytetarëve të reagojnë për shpërdorimin masiv të parave të tyre. Në emër të grupit të qytetarëve të Lëvizjes Socialiste për Energjinë propozoj të shkrytë nga hyrë buxhet të bashkisë Durrës për vitin 2017, se projekt buxheti hap nesër i bashkisë për vitin 2017-2019. Ne do të trasim nesër, do të trasim pas nesër dhe pas të pasë nesër, 3 pikë rjesh. Nuk do miratoni 3 pikë rjesh, në PQZ zgjidhet reja në bashkinë Durrësit për këshilltarët. 180 projekte janë parashikuar të investuar nga bashkia Durrësit me buxhetin e 2017-s. Mbi 20 shkolla, kopshte e çerdhe, si dhe 10 rrugë, sheshe e projekte të tjera që do të përfitojnë nga buxheti i vitit të ardhshëm. Sa kaq, pjesa tjetër e buxhetit do të shpërndahet në drejtime të tjera si planifikimi i menaxhimit administrativ, shërbime publike, strehimi dhe shërbime sociale, kultura dhe sportet, si dhe zhvillimi ekonomik vendor.